Ministria e Bujqësis do të dorëzoj së shpeti në kovend një sërë ndryshime shligjore që synojnë të forcojnë sigurinë ushqimore që lidhet me kafshët dhe bimat në ditën botërore të të drejtave të konsumatorit. Këshillë i integrimit e Europian ka diskutuar në bimasat që duhet të marrë Shqipria për rritja në sigurisë ushqimore në drejtim të integrimit. Ministria Denaj theksoj se rritja e numrit të turistëve Kërkon një angazhim më të madh në drejtim të sigurisë ushqimore. Ndoshta 14 milion turistë këtë vit do ta çojnë në 1.2 miliard dollar presion ofertës ushqimore, të bëjë që të mos lëm pa vëmendje dhe kushtet dhe standardet cilësie për tregun e brendshëm duke filluar nga mënyra se si uh, akreditojnë të gjithë uh, institucionet për gjese. Ministri e Ekonomis dhe Kulturës Blendi Gongja premtoj më shumë angazhim në drejtim të mbrojtjes e konsumatorit. Ne qaloj më rëmë në, si që thash për në zbatim, edhe këtu përseri shtoj zgjeroj autokritikën tim e në emër të qeveriz dhe zgjeroj zotimin tim që uh, do bëtë shumë të ebër do mundohen të jemë absolutisht e vërtet në këtë që flasë me ju, do bëjmë shumë më tepër që të krijojmë një tjetër lloj qasje. Ndërkohë që kryetari e Këshillit të Integrimit Evropian, Jorida Tabaku, kërkoi për shtatjen e legjislacionit me kërkesat e BE-s. Legjislacioni dhe politikat e ekzistuese janë të organizuara jo mirë në këtë sektor. Ashtu siç thot edhe raporti i progresit, ne kemi nevojë për një ligj të thjeshtë. Kemi nevojë për disa parime, të cilët të mbrojnë konsumatorin.